Dhuna në familje, raportet mes dy grave të një shtëpie dhe pasojat e dhunës janë në qendër të filmit Emily, me skenar dhe regji të Ajola Dajës, të shfaqur premier mbrëmjen e Seintes në Kinema Millennium në Tiranë. Filmi Emily është një ndër filmat që kam shkruar më domethënës për mua dhe si regji, është regjia ime e parë, pavarësisht se nuk ka qenë skenari imi parë i gjatë, por Emily është një histori shumë tronditëse që unë kisha shumë nevojë ta tregoj. Ky film shënon filmin e parë me metrazh të gjatë si regjizore për Dajën, ndërkohë që realizimi i tij nuk ishte as pak i lehtë. Është e vështirë, është e vështirë për të gjetë mbështetjen, është e vështirë për të gjetë besimin tek njerëzit, që normalisht në shumicën e rasteve janë dhe skeptikë, se s'të kanë parë gjë më herët, më të e vështirëson punën, por mendoj që gjërat po ndryshojnë për mirë. Filmi sjell në ekran një kast të njohur aktorë shqiptar si Arta Dobroshi në rolin e Emilit, Luiza Gjuvani, vjera e saj në film, apo Lulzim Zeqa në rolin e bashkëshortit dhunues. Aktoria Arta Dobroshi vjen në këtë film edhe si bashk producenta. Për Report TV ajo thot se fillimisht ka pëlqyer skenarin dhe më pas është bërë pjesë e projektit. Kemi bu me shumë shpirt, adin kemi punu krejt ekipi me zemër. Çka më ka tërhekën me bu filmin është skenari. Skenari ka qeni shkrujtën shumë mirë edhe është tema e një femnës është një gjarje të saj që ka shumë peripeti, po mu ka duk e fuqishme. Emily është mbështetur nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë në kategorinë e filmave independent dhe është realizuar me një buxhet minimal.